kampar. Umuş blokitor ve yağdı. Yalocısı kampar. Lotet yoğun kamverdu. Akumas me yanıza. Lotet yoğun kamverdu. Akumas me yanıza. Gjare mos me harrovo, me ndonjë tjetër mos dashuro. Gjare mos me harrovo, me ndonjë tjetër mos dashuro. Të të bejkeq për mua, që kam betur e vetë mua. Të të bejkeq për mua, që kam betur e vetë mua. Shumë e syrë.